as strong institutions, and we know how much we have also later in the history needed these strong and independent institutions. So I'm quite sure that we are ready to pay forward this help which was given to us and also work with your country to make sure that you too have strong independent institutions and the rule of law state, because after all this is the only thing which brings economic development. Otherwise, companies do not dare to invest unless they really believe that their interests are protected as well as the interests of every other source of capital, every other investment in your country. And therefore, as well, we are ready to not only force the relations and facilitate contacts between our companies and your companies, but also to work with you to make sure that all capital feels comfortable in Kosovo. Thank you. Thank you very much, Madam President. Thank you so much for the warm receipt of our delegation, of our country. I really want to express the deep gratitude of all the people of Kosovo for having Estonia by our side during very difficult moments in our history, but also in every single effort in our state-building processes. Estonia belongs to the very first group of countries that has recognized Kosovo's independence, and by, as you rightly pointed out, putting history right, being in the right side of history by supporting Kosovo's right to exist as an independent, sovereign, and most importantly, as a free country. The people that I represent have gone through some very dark parts of history, some very difficult times, and we are still seeking justice. We are still seeking to heal because of the crimes that were committed during the Milosevic regime. But at the same time, I'm very proud to say that I represent a people with an outstanding potential for development. The country with the youngest population in Europe, the most pro-European country in our continent, that really looks forward to joining Estonia and other Western countries within the European Union. As we've talked during the meeting, our paths have really been similar. So I do hope that our successes will also be similar. In that sense, we really look up to Estonia. We look up to Estonia on how it has transformed democratically and politically, but also we look up to Estonia on how it has transformed from an economic and digital point of view. For that reason, I'm really happy that a business delegation from the ICT sector in Kosovo has joined me in this visit so that we as politicians can also serve as a bridge towards the business sector in Kosovo and in Estonia respectively. We not only see a reliable political partner in Estonia, but a partner in other areas as well. So I do hope that this first visit will be a first step towards enhancing our ties in cooperation, in economy, especially as I said, in innovation. Zhvillimet e ndryshme të reja teknologjike. Ne jemi shumë falenderues të Estonisë për zërin e saj të fortë që ka ndaj Kosovës për integrimin evropian dhe duhem që të falenderoj ato në mënyrë të veçantë në procesin e liberalizimit të vizave, në që Kosova ka plotësuar fishin tuaj të kritereve të kërkuara. Kosova nuk ka opsion tjetër vetëm që të bashkohet strukturave euroatlantike. Kosova ka zgjedhur që të mos ketë alternativë tjetër dhe është plan i popullit të Kosovës që të bashkohet këtyre strukturave. Will be, of course, every single step that the institutions of Kosovo will be making towards joining both the European Union as well as NATO as the biggest military and political alliance that has saved our lives 22 years ago. In that sense, I want to emphasize that while for Kosovo it is very clear that EU and NATO are on the path, unfortunately, there is a growing Russian malign influence in our region,
Është vërtet se në rajonin tonë ka influencë ndikimi të rrot dhe ne jemi shumë të vendosur që ta luftojmë këtë ndikim dhe ne kemi nevojë që të kemi partnerët në anën tonë që të jemi të suksesshëm në këtë luftë. Kosova e bën shumë të qartë që do të mundohet që të ketë më shumë demokraci, më shumë rend dhe ligj dhe të ndjekim rrugën sikur se e ka ndjekur edhe Estonia që të jemi sa më të në mënyrë që qytetarët e Kosovës të përfitojnë sa më shumë. Edhe një herë faleminderit shumë zona presidente edhe shikojmë që në të ardhmen të kemi lidhje edhe me të forta bilaterale. Tani kemi kohë për disa pyetje. Tani një gazetar nga Estonia. Dua që të pyes, kam dy pyetje. Javën e fundit zoti Lajçak dhe Matthew Palmer ishin në Kosovë dhe Serbi që të ristartojnë dialogun dhe zoti Vučić ka thënë se do të ketë bëhet fjalë për ditë dhe jo javë dhe pyetja ime është kur do të vazhdoj dialogu. Zonja presidente, si do të bindi vendet të BE-s, sikurse është Spanja për ta njohur pavarësinë e Kosovës. Faleminderit shumë. Asnjëri nga zoti Lajçak apo Palmer ka vendosur ndonjë presion mbi ne. Kosova ka vazhduar që të jetë shumë e vendosur dhe që të vazhdoj këtë dialog dhe kemi vazhduar bashkëpunimin me vendet tona fqinje, përfshirë edhe Serbinë e cila nuk ka kërkuar ndërfalje për krimet e kryera në rajon. Megjithatë ne duhet që ta bëjmë të qartë se kjo nuk është çështje e zakonshme për Kosovën, është një kapitull i ri dhe duhet të marrë parasysh se ka linja të kuqe të cilat ne nuk mund të kalojmë. E para Kosova nuk mund të diskutoj mbi statusin e saj final. Kosova ka shpallur pavarësinë me 17 në shkurt 2008 edhe është legjitimuar nga gjykata ndërkombëtare. Lëvizja e kufinëve pastaj është një çështje tjetër të cilën Kosova nuk do ta pranojë në asnjë mënyrë, sepse nuk gjithashtu edhe modelet e tjera sikurse ajo e Republikës Sërbe në Bosnjë, ne duam që ta mbrojmë Kosovën nga rregullimi ynë i brendshëm. Ne këto koncesione i kemi bërë me planin e Ahtisarit. Kosova është vendosur të vendosë përpara drejtësinë dhe të shtim sa më parë dhe në mënyrë një prej çështjeve më të rëndësishme është gjetja e të zhdukurve, rreth 2000 familje edhe më tej kërkojnë të afërmit të tyre dhe Serbia duhet të tregojë se ku janë të dashurit tanë. Më falin, ndoshta saj për këtë datës do të jetë mes 14 dhe 17 qershori vazhdimi i dialogut dhe varet nga Bashkimi Evropian, por ndoshta ti duhet të konfirmohet, por është kjo çështje e BE-s që ta konfirmoj saktësisht datën. Faleminderit shumë. Ne e dim se nëse Evropa dëshiron që të mbrojë vlerat e saj dhe të ndihmojë një vend që të sjellë sa më shumë afër demokracisë, atëherë duhet që edhe më tej të punojë me vendet e lira dhe me demokraci. Në të gjitha aspektet si në siguri, por në principet e tjera, ne jemi në një sistem demokratik dhe duam që të zgjedhim një sistem të tillë dhe duam që të sjellim të gjitha vendet në rast se do të ishte kundërta gjërat do të shkonin krejt ndryshe. Lose or leave without our strong support.
And then that also would mean that these countries are not so free to decide. Për këtë arsye, mendoj që këto vende, pa ndihmën e Bashkimit Evropian dhe të vlerave tona, nuk mund të jenë në gjendje që të ndjekin këto vlera të cilat i posedon Bashkimi Evropian. Një pyetje kam për zonën presidentën Osmani dhe një pyetje për presidentën e Estonisë. Zonja Osmani, Kosova është një shtet i ri me popullsi të re. Shumë të rinj janë të përfshirë në IT dhe në zhvillime teknologjike. Çfarë mund Kosova që të mësoj nga Estonia në rrafshin teknologjik dhe të inovacionit dhe nëse mund të na tregoni më shumë për qëllimin e kësaj vizite në këtë drejtim dhe një pyetje për presidentin e Estonisë, ju e mbështesni Kosovën në integrimin e Kosovës në Bashkimin Evropian dhe e keni treguar këtë mbështetje edhe në organizata të ndryshme ndërkombëtare a do ta vazhdoni këtë mbështetje për anëtarësimin e Kosovës në UNESCO dhe në Interpol? Faleminderit, ashtu siç potencova në fillim të adresimit tim, jam shumë e lumtur që po vizitoj Estoninë, sepse historikisht dhe politikisht nëse flasim, kaluara jonë ka qenë pak a shumë e ngjashme, njerëzit tanë kanë vuajtur, por në të njëjtën kohë kemi edhe potencial të ngjashëm kur bëhet fjalë për të rinë. Rinia jonë ka qenë shumë e suksesshme në inovacion, e pavarësisht pandemisë, në eksporte të ndryshme, si dhe në krijime të ndryshme. Përfshirë edhe eksportin e bizneseve të ndryshme edhe në Shtetet e Bashkuara. Dhe ne jam duke vizituar Estoninë, si dhe disa kompani estoneze, sepse vizitova Estoninë për shkak se Estonia është lidere kur bëhet fjalë për zhvillime të ndryshme teknologjike. Për të parë, gjithashtu sepse si sektori i teknologjisë në Estoni është mbështetur edhe nga qeveria, është shumë e rëndësishme se si institucionet estoneze kanë modernizuar në aspektin teknologjik të gjitha sistemet të ndryshme. Prandaj dhe shihet se si bashkëpunojnë institucionet publike me ato private në aspektin teknologjik. Ne kemi ardhur që të marrim ekspertizën estoneze si dhe në këtë mënyrë që të godasim edhe papunësinë e madhe që është në Kosovë dhe ne duhet të shohim rritjen e biznesit dhe ta bëjmë këtë në mënyrë të duhur dhe mendoj që Estonia është një shembull i duhur për këtë. Nuk është ndonjë vizitë surprizë dhe është e dukshme se për një vend si Kosova e cila tenton që të antarësohet në organizata të ndryshme, atëherë është shumë e rëndësishme që është mundësi shumë e madhe që gjithashtu të ketë edhe një bashkëpunim më të fortë mes institucioneve të ndryshme, mes eksportit, importit, si dhe por mendoj që kjo është një mundësi shumë e mirë edhe për bizneset tona që të vazhdojnë të punojnë. Ne duam që Kosova të jetë sa më shumë e angazhuar dhe e përfshirë në institucionet të ndryshme ndërkombëtare të sigurisë, në bashkëpunimet të ndryshme ndërkombëtare dhe unë mbështes kompanitë tona që të investojnë në Kosovë, duam që të jemi të sigurt se ata Kosova garanton investimet të tyre në rast se bëhen atje. Pra, Estonia ka mbështetur Kosovën dhe në të gjitha organizatat të ndryshme dhe do të vazhdoj të mbështesë edhe më tej Kosovën në antarësimin në organizatat të ndryshme. Faleminderit shumë që ishit sot me ju. Të nderuar shikuesi, ishim në këtë linjë të drejtë për drejtë nga Estonia, ku presidenti i Republikës Vjosa Osmani është duke zhvilluar vizitë zyrtare atje.